أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد فلن نري مثل الظريمة هي بتم الله عز وجل صلى الله على وسلم يا درجة محمد صلى الله عليه وسلم باش هذا مشي رزوة جل وعلا شوف بيتفا مين نتي شوكت تي سنتر بس نك ذم بيجت هتاتش بسون دريتي تنا جكيمت إمين të ndërruar në zërën zënë se një porosi kurenore për ty, <coughs> jemi në një porosi madhështore, cilë e gjithë në teksureja në njësa, ku zotë gjelewala në këtë ajet, në të regon më më të madhë, dhe në të regon se kjo mëkat nuk falet njëse njëri u vdes me, me te. Allah unë arruaj të ajo është, enes, Shir. shirku, mashallah jertë. بده <applause> الله عز وجل قال ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى اثما عظيما الله عز وجل انه شرك شركون ما يبوش وكتي ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء درس جناات بو شركت كيدو جل وعلا ومن يشرك بالله فقد افترى اثما عظيما e kush i bën shok Allahu ta zotë shirk, ai ka vepruar një mëkat shumë të madh, një shpifje të madhe ndaj Zotit xhallahu ala. Shoj do thot, ti e dedikosh ibadetet. Ku na? Diku tjetër jashtë Allahut azza wa A Zotit ka kriju? A Zoti të jep mira? Zoti të mbron, Zoti të furnizon, ai të mirëmban. Megjithatë, ka krijesa që rebelojnë, edhe me se me adhuru Allahun, adhuru i diken tjetëri e shtë ati u ala. Pse me folë për shirkun? Për shkak se o është në gjënoj ma e madhë. Për shkak se o është që nuk falet nëse se desin me te. Jesha shirkut. Gjënoj të jene se i boj njëri ju pa e pas binje këto pe boj se është halal, po e vepron e ditë që e gjënoj po e vepron për shkak e pëshit nefësit, mbetet mshirën Allahu Azza wa Jalla se do Zoti e fal nëse do edhe dënon me me drejtinë e tij xhel xhel wala. Shirku ka dëmë më vaja, Pasoja gjigante. Më së për personin, pastaj edhe për shoqërinë e përgjithësi Allahu na ruaj. Për të syje, është kujdes për i gamë e selam, për umetin e ti edhe ka fol shumë gjire gjatë për shirku një dhujtarin, për të nga të që është më kati shumë tumë, është më, më, më kati madhë, më që nuk falet, dhe umet i tij është i rrezikuar nga nga ky shirq apo nga idhëtaria në në fjalë. Normalisht format e shirkut janë të ndryshme, llojet e shirkut janë, do të thotë, shirki i madh, shirki i vogël në përgjithësi, por na po flasim për uh, ajetin në fjal O me shirk bela fa qad iftara ithman azima. Kush i bën shok Allahu Azza Jael ka bën një gjuna të madh, gjigant, shumë tum. Dëmi i parë i shirkut, Allahu na rujt është se shirku as gjëson të gjitha veprat e mira që i bën njeriu. Nëse për shembull, ë bon shirq edhe bën punë të mira, a pranon? Jo. Nëse ki jetu si musliman, një periudhë të gatë, edhe kalon në idhujtari, bën shirq, çka i bën punë të mira, i fshin shirku. I azhëson këtë. A ka argumente, ka argumente. Argumenti i parë tha Allahu Azza wa Jalla në surën Zumar, "Walaqad uhiia ilaika wa ilal ladhina min qoblik la in sharakta la yahbathana 'amaluka wa la takun minal khasirin." Nat kemi shpallti O Muhammes besam, edhe atyre që ishin parateje, që nëse i bon shirq Allahut azza wa jall, la yahbathana 'amaluka. Kan mu azgjesu tua E ku ta azgjesu punte mira çka bon A është një ri sukseson? Jo. A është një fitimtar jo. Por kontrazi është i humor.

ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو اشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون سوره الانعام ايه 38 Tha Allahu, kjo është uzimi Allahu të zëvel. Edhe Allahu kuj doje e uzimin. Ndurë në kuj të është uzimin, ndurë në Zotit. Edhe për ka pasë e muazu gjyshë ti, e për talibja Allahu s'ka bohe i më në muazu. Që ka të thotë, neve në takon me, me ja të regu njëzve realitetin, drejten, dëvërtetën, pastaj ozimi së so ndorën ton ozimi është si do thot ndorën e Allahut azzeh u është edhe Allahu u zon këdoj pastaj tavola u ašrku li habidh anhu ma kanu ya'malun as-sikurata do të bënin shirk Allahu ta zotëll do t'i adhurojnë do t'i adhurojnë zot të tjerë tjerë posa Allahut çka do të asgjësohej atyre çdo gjë mirë që kanë punuar Allahu na rrit wa kadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haban manthura sura furqan ajeti Edhe ne do t'i qasim i, i vepa të tyre që kanë bërë dhe do t'i shëndrojmë në pluhur dhe hi. Pse? shkak se kanë taku zotin me shirkë dhe me idhujtari. Andaj, ka njetu me shirkë, ka njetu me idhujtari, ka pas mundësi me po punë një në mirë po, ja zgjëson shirkë u punë të mirë. Por nga të resia zotin gjelevara sa Allahu atyre u jetë mirë qenje dhe të mirë në dunjo. Gjithashtu, shirkë e pengon falën e gjunoheve ditën e gjukimit. Ndel njeriu me gjunahet shumë ta, me vëdhe dhe me shirkë. Allah nga rahmeti ti, a falë gjunahet, mirë për kushe pengon falën e gjunahet? Shirkë. Allah u ka thonën, me ju bedhe lëllë kaullu le dhej, nuk ndërshon të unë e ligji. Kumë premtu, dhe kum tregu që, me dek me shirkë s'ka gjenet, edhe s'ka falë e gjunahet, që shto nuk e ndërshon unë e premtimin të. Vendimin që kumorës ndërshon, Andaj pengesa me steje dhe falje zotë kushu ka shirku, me bu me vdek pa shirk. Edhe nëse shkon me gjuna shumë tash presojmë që Allahu të fal. A ditë ku si tha Allahu Azza wa Jell? O bir ya demit. Law ataytani bi qurab al-ard khataaya, thumma laqaytani la tushrik bi shay'in la ataytu biha maghfira. Thot o bir ya demit. Nëse më takon vjen ditë gjykimit me gjunoha sa gjërsia tokës e qerdë. Edhe të të kemë bush tokën me gjënohën. s'ka me të plomë tokë pa po gjënohën. Mirë po thumë me lekejtë e një letu shrikë bishëja. Ama vjen të une. Ta ku është me mu pambu mu shokë shirkë. Në do të vi po me aqë falje. Që do thotë, Allahu do të falë. Gjënohën dhe Allahu fal, në falë më këtë të unë. Një të ashtë do shirkë ku për të këshia dhe që i ka është dhe shkakë dhe se vebë që njëri u që dërënë për Gjene, Allah e në të pa mundëson ndalën nga gjehnemi shirku, po nëse deshtë pa shirk, edhe deshë i gjenasharë i madhë, hin gjenem, ashtë presod nërë me dalë për gjenetit, anës, normal që po, pse, se këtë dekë pa shirk. Nuk e kje elementin i cili, ma përgjithmon gjehnem Allahin aruhit. Argument, ta Allahu Azza wa Jal, innehu me ju shirk billah, fa qëtë harrem Allahu aleyhi l-gjenne, wa ma'uahu n-narë, A i cili si ban shirkë Allahu të azogel, Allahu ja ka bo haram ati gjenetin. Edhe vënd që ndrim i ti, dhe thot, është zjarë me i gjëhnemit që ka në ajetet e tjera, khalidin dhine fiha abada. Gjëhnem, dhe thot, ata që kanë dhekë si i udhëtarë mushrikin, kanë me qëndru për gjithmonë që në gjëhnem. Njithashtu, shirkë ku është më kati, më i madhë, shkarë në hadithin e Bukhariot, i tha pejga me se më dëshurëni me ju lejmëru për më e mëdha, sahabi që ka thanë, po ja Rasulullah, tha njëri për tjyre, e shirku ku bille, dhe ose e lishra ku bille, ti bësh shok Allahu tazë you know, dhotot, shirku thamash, të o gjelë. Gjunahu, dhe thotë shirë, po thamë është, gjunahu i me i Zoti të zotë qësh e ka pyth, pejga me në sëlam, kush Abdullah i vënë mëshudi. Tha, o pejga me në Allahu, cilë e gjunahu me i matë të Allahu tazë tha, të zë o gjelë, tha, ti ta konsiderosh Zotin të barabarabart -bar -bar me dikan dërsa aj ty të ka kriju pra ti bësh zotit shok ti bosh zotit rival nësa ai ty të të ka krijuar ashtu në hadithin e Buhariut. Gjithashtu shirku e bën krijesën çuçi që ka krijuar zotit ndershme të begashme nga krijesë më të keqe dhe më të lig. E ka xhalaqna al insana fi ahsani taqwim. Na kemi e krijuën njeriu në Allah dhe Resulun tin Fonë më të mirë mundshme. Fonë marrë dot ndaj e kemi hedh një poshtë, një grad më të poshtme të mundshme. Pse? sa i quhat o rebelohet ka shi zotet edhe i bon shirkë Allahu të azogjel. Argument qëtër tha Allahu, inë në ledhine min ehlil kitab, u në mushrikin e finari gjenem khali dhine fi aurejka më shurru bëllihja. Ata që kanë bo shirkë nga i thartë të librit jahudi dhe krishterë, Tha do tjenë në gjëhnem për gjithmonë, ato janë kërjesat më ma të mira jo, më të këshia, ma të liga, kush i bunë e kërjesat të liga? Shirë i dhëtaria, kush bunë të i kërjesat të mirë? Të uhidi, besimi, njësimi Allahut, subhanahu wa taala si një zot i vetëm dhe i pashosh. Gjithashtu shirku krijon përçarje. Kjo në hallakama krijon mos në tokë. Për të syje, Allahu Azogel thot, Mille ledin e ferre ku dinu më kenu shia, kullu hizmi me maledin e ferihun. Pra, ata që fejnë e vete përçan dhe jëndarë në grupe, kush dhe gjë është i me hizmin edhe grupin e vete dhe me shirkun e vete, dhe lojnë e rujtë. Gjithashtu, Nëse shirku për hapët, gizon autoritet, gjenë vend mes e njerëzve, e hu bërë qetin, edhe hu për sigurin në tokë, edhe hu suksesin. është barjerë kryesore me qeni shushri e sukseshme. Për të si Allahu Azogel, thotë u adallahu, Allahu ledhina e menu minku mu amin salati le este khlifen në unë fil ardhë. Dhe thotë Allahu i ka premtu atyre që besojnë dhe pun, bojnë pun të mira, që kam i bojnë më, më këm, në tok Pastaj, tha më fund ajetit, o më në kefër e ba adhe dhe le e kush e merr të kundërtën, bën kufër, bën shirq, do thotë ata janë njerëz të shturur, jo njerëz të prapësht. Dhe normalisht shirku prej ai të mba që është, është edhe çka është. Alba. Humaira është padrejtia më e madhe që ka mundësi me bë krija sa ka shi Zoti xhelavala. Argument, e që në fillim dersi Lukman Hakimi shehta dolet vet, Ja bunej, o biri babës, la të shirkë bille. Mos i bosh shirkë, Allah të zë Pse o babë, in në shirkë, le dhulmun adhim. Nga se shirkë është, pa të lësia më madhe që e bon kërja se kërshë, Allah të zë gjallë, zëtë në Allah në mësot me tu, me të uhit pasër, dhe me qenë lërë nga shirkë dhe të gjitha lojët e ti. Zotë dhe masë mirë, alhamdë, e rabë